Kapitulli 16. Vlera e diturisë fetare. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se e ka dëgjuar të dërguarin e Allahut të thotë: ndërsa po flija, pash në ëndër të mësillit një kup plot me qumësht. Piva aqë shumë sa e ndjeva qumështin të më kulloj nga thojntë. Pastaj pjesën e mbetur i adhash Umer ibn Hatabit. Shokët e pejgamberit alayhissalam i pyetën: e si e shpjegove këtë, o i dërguari Allahut? A i tha: është dituria e fesë.